Oni bën polemika të panevojshme ku apo tham mendoj se ka pas gabime të moja sa i përket ky është mendimi jam i personal, më mëshën gabim, po unë kum po kështu. Romak. Po pajtona plotësisht me ato që tha Faruku, apo ka pas gabime jashtëzakonisht moja dhe më thon ajo më keq se aktiv botrori që ka qenë një botror jashtëzakonshëm. Shumë mai mirë se që e kumpara mdu, edhe pse shkako që i hera apar në sfinën e dimrit. Gjithë qka ka shku mënyrën më të mirë të mundshme. Ka qenë më i mirë se Verës? Personalisht më pëlqen më shumë. Se Verës zakonisht që ka Vera ato, si cili na përpushime, edhe ka ndodhë që kemi hum da ndeshe, po tash ndimër, boj se asë ndeshe nuk e kam humbe dhe definitivisht ku kon një botrori a zakonisht, thash. E keqe a këti botrorit, thash, kanë qenë gjyqtarët, më ndoj. Shku që... Kaq. Okej, okay, curri. Për referim, flasim, pak pas e dolim të sargentit. Për referim kompetencë jena vesh. Okej, okay, mendimin. Mendoj, se këtu në Kosovë dhe një me folë kënde referaf. Krejt. Hish conditions të sudit, për shambull. Jo, kënë sa referi nuk dike as me menazhu ndeshen. Sa presione, as një karton. Ka që, ka posë, sidomos edhe Florence Marak, kur kanë lujtë.